Duhet të pës në lidhje me vezeset, sepse kohët e fundit më kanë munduar shumë, si mund të vëfraj. Vezeset, spari do të me ditë që jam prej shejtanit. A i që u sprovu me vezvesen, do të me ditë që vezveset nuk janë hajrë, nuk janë gjë e mirë, mirë po janë sharrë, është gjë e keqe. Ka se vezveset vinë prej një krijese e cilë është e keqe. E që është shejtani. Po shejtani është origjina dhe esenca e çdo të keqe. Çdo të keqe që godet njerin e vjen prej shejtanit. E prej ty në është janë vezveset. Pandaj muslimani kur e bind veten e tij që vezveset janë prej shejtanit, atë kjo i ndihmon shumë atina që mos më preokupu me këto vezvese, gase i kanë arpi një krijese që është armiku kryesor i tina. Po shejtani është armiku kryesor i njerëzit, armiku i përbetuar i cili çdo qas tjetës, çdo moment tjetës të muslimanit mundohet me dëmtu ato në fejnë e tina. E prej metodave me cilën mundohet me dëmtu muslimanit në fejnë e tina jenë edhe vezveset. Po shejtani i mallkum, kur e sheh që njeriu nuk mundet me ndalë prej adhurimeve, atër mundohet me avështërsu këto adhurime duke i bo vezvese. Duke i bo vezvese. Edhe më smirë të njëri e kupton që ka vezvese, kër e krahason adhurimin e ti me adhurimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në edina, që njëri u që më shumë të ka pas frikë Allah në pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njëri u që më smirë të ka adhuru Allah në formën më të mirë mërë të përkryrë është pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Shto që gjdo në gjë që i shtohet adhurimit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është vezvese prej shejtanit. Padaj nëse ty të vjen shejtani edhe të thot, për shembull, nuk e lave mirë dorën në abdes, ose nuk e lave mirë ftyrën, ose nuk e lave mirë kamën, ose e harrove një pjesë pa e lave kështu më radhë, të vetëm ja kujton vete sa ka vëpru kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo jo. Nuk ka ndodhë korë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e përsërit abdesin, pse ka pas vezvese. Taman, nuk është kjo feje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Vezveset nuk janë feje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po janë feje shejtanit. Po vezveset nuk janë feje cele na ka mësu pejgamberi sa mirë, po janë feja e shejtanit. Prandaj ne si musliman jemi të obliguar të pasu fenë e pejgamberit. Sa feja e pejgamberit është lehtësimi, jo vështirësimi. Po feja me cilën ka arpenson është lehtësim. Mo sar që ty të vështirësohet adhurimi për shkak të vezeseve, dije që kjo nuk është prej fest pejgamberit sa. Prandaj pejgamberi sa ka marr abdes me ujë sa mushën dy grushta. I çdo kush që merr abdes me ujë më shumë se sa që mushën dy grushta ka vezvese. Ka vezvese. Nëse dikush thotë mua nuk më del ujë më shumë, nëse nuk është ujë më shumë se sa dy grushta, nuk më del për abdes, ai ka rënë vezvese. Nuk është pe fest pe namë sa më harxhu ujë më shumë. Edhe këto përfshihet në numrin i madh i muslimanëve, të cilët bëjnë se teprimin në pastrim. Kështu ka morë për janë thamë, përshat me ujë sa janë dy grushtë. Po ashtu për janë thamë, dhe thamë ka morë gusëll, dhe thamë pastru krejt me ujë sa janë katër grushtë. Dhe thamë katër herë me mush dy grushtë plot. Për janë thamë ka morë gusëll. Ne vasë për abdes nuk në delë katër grushtë anë. Për janëson gusëll, krejt edhe për janëson e dine që ka posë flëk të mlajë, në gjata, ose deri të krat, ose deri të qafë, dhe honë mes qafës. Ka posë mjekra në madhe të shpesh, edhe i kam jaftu ka që, për me marë gusëll. Prandaj, do thotë, gjdo gjë që bëhet ma shumë se kaqë, në kuptimi që njëri ju thotë, mu nuk umë delë, do të ma shumë me hargju ujë, atër dhije se ka kalu në vezese. A nëse dikush thotë, mu nuk kam vezese, po hargjoj ujë, atër kjo është të prim. Do thotë në pastrim. Edhe mundet me hitë gjinohet. Mirë po nëse thotë mu nuk umë del, ma shumë se me marë abdes me kaq ujë, atëra i ka kalun vezvese. Prandaj ai që ka vezvese, në spare do të me kërku mbrojtjet e Allahu subhanahu wa taala prej shejtanit mallkum. Pra vazhdimisht me lutë Allahun që me mbrojt prej shejtanit dhe prej vezveseve të tij. Edhe me lutë Allahun subhanahu wa taala me sinqeritet. Kur të lutë Allahun, me di që Allah subhanahu teala është i fuqishëm, ka fuqi edhe forcë që më ndihmua dhe më ia largu kurthat dhe intrigat e shejtanit dhe vezveset e tij. Edhe shejtani është i dobët. Allah subhanahu teala thotë që
kur tha shejtanit është dopt. Mirë po ne, nëse ja, ja hapim shejtanit, mundësin që më nabo, kur tha neve, më nabo dhe zesë, atëra ja arrim për mesojna më nabo poshtë. Mirë po nëse ne të regohëm të foqëshëm. Edhe kur fillojnë vezvesët, fillimisht i refuzojna, atër shejtani s'ka mundësi me na dëmtu. Se kur tha ti është adopt, thëtë Allah s'pana. Ma kene, kej du shejtani dhaifa. Kur tha shejtani të është adopt, shumë thëtë Allah s'pana. Madaj, për janë sona kam su që kur të vinë vezvesët, do të mi injëru. Mus mi ushqy ato. Nëse fillojnë a mi ushqy, atër ato shkojnë të na ushtu, deri sa në vështërsohet adhurimi. Fillimisht pra do të mi injëru. Për që ata për janë sonë ka thonë nëse dikush ka probleme me bark. Edhe i vjen shejtani i bën vëzhgues sa e prishë abdesin ajo. Thot mos largohet prej namazit, pra mos të llogari që ka prishë abdesin derisa të dëgjon zhurmën, pra kliron gazra me za, ose të nuhat erën e gazrave. Nëse njënën për këtyre nuk e ka se ke prishë abdesin. Edhe pse ty mundohet shejtani me të bindë që jo e prishë abdesin. Ta thonë, këto dietarët kanë marrë për parim, si parim apo bazë në fe, që bindja nuk largohet me dyshim. Nëse ti i bindur që ki abdes, atëher ke dyshimet që të vinë e prishe abdes, nuk ki abdes, do të mi largu, mi njëru. Edhe me kanë i vendosin që ti ki abdes, nga që kështo është feja pejgamberit, kështo nga kam su pejgamberit. Do vezve se dyshime, cytje që të vinë anësht jenë prej shejtanit. Dohon, kjo parim ose kjo bazë vlen për çdo adhurim, vlen për abdes, vlen për namaz e kështu me radhë. Sidomos ati që ju kanë shtu vezveset, sarë që dvjen një vezves, pe shejtanin, një cytja, dhe do të më logarit që e ke vepru atë gjë. Nëse shejtanin dvjen në bënd cytja që nuk e ke vepru. Për shambull, je namaz dhe dvjen cytja që nuk e ke lezu surën Fatiha. Ai që ka vezveset, do të më logarit që e ka lezu surën Fatiha. Nga se bazat e musliman është që ai nuk e lën pa lezu surën Fatiha. Edhe kjo është vezvese prej shejtanit. Ose vjen vezvese, thotë nuk e ke lezu mirë surën Fatiha. Ke bo gabime, ose se ke, si ke shqiptu shfonja të mirë. Këto janë vezvese. Këto do të mi injëru. Mos mi ushqy ato. Mos mi thonë, nashta nuk e lezova mirë, të përsërisën në njerë. Momente që i thuti, të thamë edhe një herë, ose të përsërisën në njerë, dije që ke ronë kursën e shejtanit. Ke ronë vezvesen e tine. Kështu që do të veç me largu, do të veç me injëru. Edhe me lejen Allah subhanahu teala nëse i merr këta hapa, po kërkon mbrojtje të Allah edhe arrin që mi injoru vezveset, mos mu marrë me to, atër ki kanë me të kalu vezveset. Kushdo që e ka provu këto, që ka pas probleme më herët me vezveset dhe ka provu këtë metod, që ne ka mësu pejgamberi sa, po që bindin mos me largu me dyshim. Qka do thot dyshim? Nëse do thot ti i bindur. Mirë po, 99% i dyshimt, nuk je 100% i dyshimt. 99% i dyshimt të zbën, do thot me vepru me dyshim. Se dyshim është vezvese prej shejtanit. Vetëm atëherë kur je 100% i bindun që e ke bo, po nuk e ke bo një vepër, atëherë vepran këtë rast. Për ndryshe, nëse 99% ki dyshim, 1% i bindun, do të me punu me këtë 1%. Edhe kështu me lejnë Allah subhanahu teala të largohen gjitha dyshimet, gjitha vezvese, gjitha cytjet. Mirë po ajo që është më rëndësi është që gjithashtu është mirë me lezu edhe libra që kanë shkruar dietarët për vezveset edhe për vezveselit. Ato ndihmojnë njeriu shumë që me largu të vezvese si dhe do thotë më këshillu me dikon i cili ka kalu në për këtë gjendje. Nga sa ai që ka kalu më së miri të din me të këshillu, më mirë se hoxha. Ose një hoxh përhon që s'ka pas kësi probleme. Një hoqë që ka pas probleme, mundet me të këshillu, se dohon edhe ka dije në fesë dhe e ka, dohon vete ka trajtuat problem. Shqo që, së do qoftë, do më thonë, aj që ka vezvese, do të me ditë që vezveset janë prej shejtanit, janë feje shejtanit, shonë djetarët. Nuk janë feje pejgamberit, so, madje, disa djetarët, shëllat i Ibnul Qayyimi, thonë se ai që ju bindet vezvese e rrezikon adhurimin e tina. Ka se vezveset nuk janë prej fesë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe rrezikon adhurimin e tij. Edhe pikurthave të shejtanit
kur t'i ban vezvese njeriu, ose ai gjithmonë i vjen nga ana, po qyrsan kur nuk mundet më nal prej adhurimit, vjen nga ana e sinqeritetit. Pra thot ti, je besimtar, je i sinqert, për adhuron Allahun, ruaj mos po të prishet kjo adhurim, mos nuk po e bën mirë, mos më lën diçka mangu. Edhe këtu fillojnë vezvesen. Mos nuk e lezove mirë ajetin, ose surën, ose kështu më rrët. Mos nuk e lave mirë pjesën e abdesit. Gjitha këto prajnë vezvese. Prej shetanit, i cilim në këtë mjërë fillon me dëpërtu të njeri, pasaj shkon të ishtu vezvese. Pa vjen nga anë, vjen qërri ka orë ademit edhe haves në gjenet, vjen si këshilus. Nuk vjen si armik. Po mënod me të këshilu dhe me të parashit që edhe pse ai nuk të folë direkt, po vezvese që të silë, mënot që më të paraqit që po të këshillon ty edhe një farë mirë, po të adën të mirën që mos me të prish adhurimit. A qëllimi tina është, do thot me të dëmtu ty edhe fejnë tane. Do thot me të bave zese, me të ishtu zese që ty me të vështërsu adhurimi edhe fejnë edhe me lan krejt. Allah në arrujt. E besimtari pra, do të me ditë që kjo sprovë prej Allah, me cilën pra sprovu me këtë shejtana ose me këta shejtana, varësir sa janë, që i bajnë vezese besimtarit, edhe do të me luftu për hir të Allahut. Me luftu atë shejtan për hirtë Allahot, për me jom shtetë Allahot, me lutë Allahon me ndihmu, edhe me luftu atë shejtan deri sa të mposhtë edhe të i largon këto vezese. Dhe sarë që i vjenë shejtan e thot që se ban e adhurimin mirë ose le, mangë kështu më radhë, le t'ja kujton vetës ato që thamë fillin. Për nga mesëm që ka ban adhurimin. Nësa e ka ban këtë formë, atëra e është adhurimi formën më të përkryer më të mirë që unë do të më pasu. Kurse këto të primet, ja peloj pak më shumë pjesën e abdesit, ja po i kthej edhe një herë, ja po përsëris abdesin, këto nuk janë prej fesë që në ka vopi nga mesa. Pra nuk ka vepru kështu për jashtë. Prandaj, me herë arrinam përfundim që këto janë vezvese. Edhe nuk është për sinceritetit në Allahun subhanahu teala, ose për mënyrës praktikimit të fesë, mënyrën më të mirë që ti do thonë me vepru me vezvese. Po ose me përsërit një veprim, ose me përsërit, do thot, abdesin, ose namazin, ose një pjesë namazit, ose, do thot, një surën me përsërit, po surën fatiha, kështu më rrët, këto, pra janë kundërshtim me fejnë e pejgamberit, sallallahu alajhi wasallam. Në fund e lusim Allah që, çdo kush i cili u sprovu me këto vezvese, Allah më shëru sa më shpejt, më dhan shërim plotë dhe më rujt, ata cilët nuk janë sprovu, pra Allah subhanahu teala më rujt për këtyre vezvese, se vërtet, do thot, është gjendja e rënd për çdo kush i cili koksi sprovon.